Një propozim i ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beçaj ka shkaktuar një stuhi reagimesh në opinionin publik. Ish-ministri që ka mbajtur dhe detyrën e kreut të sigurimeve shoqërore kërkon as më shumë dhe as më pak për uljen e pensioneve dhe pagave për të përballuar krizën ekonomike të koronavirusit. Vetëm emri Ilir Beçajt nuk do të mjaftonte për të sjellë kaq vëmendje në opinion, por të gjithë e dimë se shoku i skuadrës së basketbollit të Edi Ramës, deputeti i Rilindjes, ideatori i koncensioneve dhe njeriu i statistikave të Partisë Socialiste, është një nga këshilltarët që qëndron pas çdo lëvizje ekonomike të kryeministrit. Ashtu si në kohën e dikurshme të ekipit të basketbollit, Beçaj ka marrë topin dhe po triblon për t'ia dhënë më pas Edi Ramës të realizoj koshin me 3 pikë. Skem perfekte për manipulimin e opinionit, vetëm se këtë herë nuk luhet për fitoren e ndeshjes, por për të vjedhur të ardhurat e pensionistëve dhe të gjithë qytetarëve. Baza e propozimit të Rilindjes për shkurtimin e pagave është se krizën duhet ta kalojmë të gjithë bashkë dhe duhet të paguajmë po të gjithë bashkë. Për të mbajtur në këmbë financat e një shteti të dobitur, duhet që paratë tu merren njësoj, si atyre që jetojnë vetëm me lekët mizerabël të pensionit dhe atyre që nga buxheti i shtetit marrin tendera dhe koncesione. Parimi i barazisë që kërkon Rilindja në këtë rast është gati kriminal. E njëjta qeveri që këto vite e mori taksat dhe u adha oligarkëve, tani kërkon që barrën e krizës ekonomike ta paguajnë sërish qytetarët. Madje më keq se kaq, u kërkohet pensionistëve të merren lekët e ilaçeve dhe dritave. Pra, ata që vollën buxhetin, që masakruan tendrat, që abuzuan 7 vite me çdo 100 darkë të taksave, duke u dhënë një grupi njerëzish sërish sakrificat i kërkojnë nga qytetarët. Qytetarët duhet të paguajnë sërish, ndërsa ata si një pjesë e zgjedhur e elitës shoqërore do të vazhdojnë të gëzojnë koncesionet, bizneset e paligjshme pa taksa, pasuritë e vëna me grabitje ligjore dhe gjithë përfitimet që ka sjellë bashkëpunimi qeveri-oligark. Administrata nuk ka shans të bëjë zë për çdo pagë që do të shkurtojë Edi Rama dhe Ilir Beça, pasi i prit kërcënimi me largim. Ndërkohë, shkurtimi i pensioneve është nga ato vendime që tregon jo thjesht degradimin e financave të shtetit, por dhe fundin e moralit të qeverisë dhe shoqërisë tonë. Pandemia e koronavirusit, në pjesën më të madhe, u cilësua një keqje globale që godet kryesisht moshën e tretë. Pensionistët ishin dhe janë njerëzit më të rrezikuar nga kjo sëmundje, dhe në mungesë të një sistemi shëndetësor modern, e vetmja zgjidhje që qeveria u dha ishte mbydhja në shtëpi. Në këto 2 muaj, këta qytetarë janë më të goditurit ekonomikisht dhe psikologjikisht, të distancuar nga fëmijët dhe të mbyllur brenda 4 mureve. Janë të detyruar të respektojnë dhurare tallëse të kryeministrit, që u nxjerr për shëtitje 2 orë në javë. Fatmirësisht, flama e koronavirusit në Shqipëri nuk ka shkaktuar dëme të mëdha. Teksa pensionistët i gëzohen bijetesës dhe fitores me koronavirusin, projekti qeverisë Rama për uljen e pensioneve vjen si një tjetër kërcënim për mbijetesën e tyre. Me çmimet e ushqimeve që vetëm rriten, me tarifat e ujit dhe dritave që tej kalon shpesh herë shumën e pensioneve, prekja e pagës tek pensionistët është njësoj sikur qeveria të vendoste taksën e vdekjes ndaj shoqërisë. Por pasi testoi me Ilir Beçajn, dhe kur pasi reagimi popullor në rrjetet sociale, mediat e lira dhe të opozita ishte maksimal, sa rrezik kishte që Partia Socialiste, nëse e bënte uljen e pensioneve, do të kthehej në një parti periferike taulantiane. Pra sot pas dite doli Pashai në Sorrel dhe hodhi poshtë Ilir Beçajn. Testuan me kokën e Beçës dhe u tërhoqën me mendjen e Ramës.